Po kush nuk do ta pëlqente këtë recetë të baklavës? Besoj që të gjithë ju që do ta përgatesni do të habiteni se sa shpejt edhe lehtë përgatitet kjo recetë. Fillojmë. Fillimisht në një enë hedhim një vezë të plotë. Shtojmë 60 ml vaj, një gotë të çajit me kos, mandej kryp vetëm me maja të gishtave, 2 lugë të gjellës me gjalp të shkrirë ose margarinë, po i përzim krejt, i hedhim mielin pak, do të shtoni një lugë të mesme me pluhur përpjekje të mbushur plot, pastaj do të shtoni një lugë të mesme me lëng limoni, pra më ka dështu realizimi i videos në këtë pjesë, edhe gjys luke të mesme me uthull sallate 9%. Pra thash, mos harroni edhe një lugë si kjo pra me lëng limoni. Do të vazhdoni edhe krejt përbërësi do t'i përzini mirë derisa të na formohet brum i trash, gradualisht duke e përzi edhe duke e shtu mielin. Në total do të na nevojiten për afërsisht 350 gram miell, por ju do ta kontrolloni edhe pasi që brumi ka pushu për 5 minuta, vazhdojmë e përzim edhe një herë, e mandej brumin do ta ndojmë në 2 kuleç apo 2 pjesë. Pra, në 2 pjesë të barabarta. Nga secila pjesë do të formoni kulaç. Pra, 2 kuleç. Receta më lehtë e baklavës që mund ta përgatesni është kjo recetë. Përgatitet tepër lehtë edhe shpejt. Brumin apo kuleç do t'i mbuloj edhe do t'i la me pushu së paku 10 deri në 15 minuta. Pastaj do të marrim vetëm njërin kulaç edhe do të hapim, do të bëjmë një sheste dhe do të fillojmë procedurën e hapjes së një pete të madhe. Thash, receta është tepër e lehtë, mundeni me përgatit sa qel e mshel syt. Mua mu dok sikur kur përgatis një pite ose një lagror, pra është tepër lehtë. Mundeni me provu e pastaj me na shkruajt në koment. E krejt ju që doni me mësu me përgatit baklla, nga fillimi mundeni me e marrë edhe kursin që e kemi publiku në faqen tonë www.idarama.com. Nga ty mund të mësoheni hap pas hapi ç'sh me përgatit baklavën. Edhe tash po e shikoni që e kemi rrit petën e madhe, i shtojmë një sheste mjaftueshëm, pra mirë edhe ja bani kështu me dorë që në çdo anë të ketë një sheste. Pastaj do të vazhdojmë edhe do ta palosim kështu petën e baklavës. Vetëm 2 petë është diçka që ndoshta nuk do ta besoni, saqë edhe do të ngeleni të habitur si mundeni me përgatit një recetë kaq të shpejt edhe të shijshme. Pra, do të hedhim një seshte në secilin në rend kështu, si në video. Pastaj vazhdojmë edhe e palosim kështu, siç mund ta shikoni ju. Sërish do të hedhim një seshte, edhe sërish do e palosim edhe një herë. Pasi është gati, po e la këtu anash e po vazhdoj me kulaçin tjetër. Pasi që e kam përgatit edhe kulaçin tjetër, tash procedura vazhdon mbështjellja e petës së baklavës që mos vendoj kore. Të dyjat do t'i mbështjellim, të dy pjesët. Pra i mbështjellni mirë e pastaj e leni brumin me pushu 1 orë. Pasi brumi të pushoj 1 orë, do hollohet shumë më lehtë. Edhe tash brumi ka pushu, marrim vetëm njërën pjesë dhe vazhdojmë e qelim ose e hollojmë derisa të na bëhet një petë e madhe. Vazhdojmë pra kështu derisa të bëhet një petë e madhe.
Nuk po I hedhim në shiste, mbi, vetëm se do e hapim pejtën kështu. Edhe tash, pasi që do të hapet një pejtë e madhe, pastaj do të shohim edhe procedurën se si kena me përgadit edhe baklavën. Është një nga baklavat më të lehta të mundshme. Pejtën e kemi rrit, tepsia është kjo, një tepsi e vogël 30 cm. Ju mjafton për me provu këtë baklav. E presim kështu sa tepsia edhe pjesa tjetër që duhet të bëjmë është se do I largojmë skojet tepsin e lyeni me margarin edhe tash vazhdojmë edhe shpalosim mirë se cilën pejt kështu. Do I largojmë krejt këto pjesë që janë këtu edhe na mbetet pejta e fundet, e vendosni në tepsi, kështu siç po bëj edhe unë, dhe tash procedura tjetër vazhdon. Do e shprishim baklavën kështu si në video. Edhe kështu kur e hapet, çdo pejt, po e shikoni bëhet e hollë, edhe baklava ju bëhet tepër e mirë. S'ka rëndësi edhe nuk prish punë nëse pra nuk ju ndahet mirë, ju bëhet krejt copa kështu siç po e shikoni, as pak nuk prish punë, vetë se baklava që ka bëhet më e mirë edhe më e mirë. Krejt ju që I keni provu recetat e mia deri tash, unë gjithmonë marr komente nga ju se çdo recetë e baklavës nuk ju dështon, por edhe shumë receta të tjera që I keni përgatit, andaj edhe filloni me përgatit këtë recetë sepse ja vlem edhe ju them se përgatitet shumë shpejt. Besoni që keni me përgatit këtë recetë sa herë që do t'ju kujtohet juve. Po vazhdojmë njëjtë edhe me skojet që kanë mbetur, pra krejt kena me I qelë kështu. Nuk e di, por që mua mu dok që përgatitet shumë lehtë. Edhe shtojmë arra dhe lajthia, I kam përzi, pra arra lajthia bashk, edhe nuk I kam blujt shumë, po I kam lanë kështu copat pak më të mëdhoja, dhe vazhdojmë tash edhe me pejtën e dytë në të njëjtën mënyrë. Pasi e kemi hap një pejtë të madhe, largojmë këto krejt skojet, krejt pejtat, edhe vazhdojmë tash në fillim do t'i vendosim skojet, duke I hapur kështu mirë. Sa më hollë që t'i hapni, aq më mirë, shikone, këto dhe hapen shumë kollaj, për shkak se kemi hedhur një sheste gjatë përgatitjes së pejtës madhe, edhe kështu deri sa të përfundojmë. Dhe pasi të përfundojmë me krejt skojet që I kemi këtu, atëherë vendosim pejtën e fundet që e kemi largu, pra shtresën e fundit, që baklavat na bëhet me pamje, pra nga jashtë e mirë. Edhe tash baklavën po e ndajmë kështu në pjesë të vogla. Unë kam vendos me e prej kështu në këtë formë, megjithatë mund të jepni formën e baklavës që zakonisht e bëjmë, ose formë katrore, ose si të doni ju vetë. Por që unë po ja jap këtë formë kështu. E pastaj do të shtojmë edhe gjalpin. Gjalpin e kemi shkrir ose margarin të shkrir, e leni me uftof pak, edhe pastaj parafërsisht mund t'ju shkoj 300 deri në 350 gram gjalp, pra e shkrine edhe mandej ja hedhim baklavës. Furrën e shpëretit e nxehni në temperaturë 220 gradë. Në 220 gradë unë e kam pjek për 10 minuta, pra derisa u skuq mbe mirë. E pastaj vazhdoj me pjekim në 120 gradë edhe për 1 orë e 50 minuta. Po vazhdojmë tash me përgatit shërbetin, baklava duhet me uftoft dhe në tenxhere po shtojmë sheqer. 4 gota me sheqer. Gotën që po përdor është 200 ml. 4 gota me sheqer, edhe këtu do të shtojmë 2 gota me ujë.
Pra baklava duhet të jetë e ftohtë të rësisht. Edhe pasi të ftuhet baklava, përgatisim shërbitin. E shtojmë 2 gota ujë ose 400 ml ujë. Edhe një fejt limoni ama tepër të vogël. Pastaj vazhdojmë edhe shërbetin e zim, pra kur fillon me u zi ose me vlu, e ndalim temperaturën në mesatare edhe duhet shërbeti me vlu ngadal dhe nga ky moment llogaritim kohën 20 minuta, jo ma shumë, por gjithashtu mos e zini shërbetin shpejt. Pasi që shërbeti është zi në temperaturë mesatare ngadal për 20 minuta, kështu si që është i nxehtë, menjëherë i shtojmë ujë, 60 ml ujë të ftohtë dhe gjithashtu pak sheqer vanilje, pra vetëm mund të themi gjys luge të çajit ose 1 lugë të çajit, sheqer vanilje edhe 60 deri në 70 ml ujë të ftohtë. E përzim shërbetin edhe unë do të pres për 5 minuta që shërbeti pak të ftohet e pastaj do e hedhim tek baklava. Pra thash, baklava është e ftohtë të rësisht. Pasi shërbeti është ftohur, po e hedhim tek baklava. Pra, krejt shërbetin duhet me ja hedh baklavës. Unë ju garantoj se kjo recetë shkrihet në gojë, bëhet aq e shijshme sa që edhe ju vetë nuk do ta besoni se vërtet ja vlen me provu këtë recetë. Të gjithë ju që do e përgatesni, do të na shkruani në koment nëse do e keni përgatit recetën edhe so ka qenë e rëndë ose e lehtë për juve me përgatit një recetë të lehtë dhe të shijshme. Dhe tani ne po i shtojmë pak fëstëk për t'i dhënë edhe pamje baklavës. Pra, kjo ishte receta e baklavës në fakt që përgatitëm, një recetë e lehtë e shpejtë. Do me thonë është një nga recetat më të lehta të mundshme. Tash krejt e kemi gati recetën edhe mundemi me provu. Gjithashtu, harrova t'ju them se pasi t'ja hedhni shërbetin, mos e mbuloni baklavën. Do ta leni që kështu ta pi shërbetin dal nga dal. Kjo ishte edhe një recetë tjetër e baklavës, mirë mbiqi deri në receta tjera të radhës. Mos na harroni të na ndjeqni në TikTok, Instagram edhe YouTube. Për çdo recetë që ju pëlqen, mos harroni të na bëni një like ose një koment. Mirëmbëjtje.